Dje u bë një deklarat atje në shesh, ishte një arritje, nuk ka shumë rëndësi dhe këto ullësitë teknike, sepse çdo njeri mund të shkruaj dhe të bëj përmirësime pa fund. Por këto ishin thelbi i atyre gjërave në fakt që kërkohen nga protestuesit dhe që piktori ende nuk ka arsye që t'i pranoj. Piktori ka bërë një tradhti të madhe, prandaj dhe bashkë me doktorin kanë shkatruar dhe me nanon edhe me metën kanë shkatruar ushtrinë shqiptare dora dorës me këtë plan dhe projekt të madh për të sjellë 100.000 çufo nga Sazani në Zvërnec dhe në Darzez për të marrë pasaj në kontroll me ushtrinë që do ta fusin aty ose me bandat e tyre tipi Tirgun për të larguar myzeqarët dhe blonjatët nga territori. Dhe këta, edhe po që se ne do t'i ndalojmë, ata do përpiqen ta bëjnë me forcë, duke pretenduar që ka marrëveshje të fshehta dhe votime dhe nga parlamenti për këtë gjë, me sa di unë, është votuar në mënyrë të fshehtë kjo gjë, dhe piktori ka ngelur në majnë e tradhtave më të mëdhenj, Hamzai më i madh që kanë nxjerrë populli shqiptar. Dhe është imperativ që duhet të largohet patjetër, sepse ky do të vazhdojë me këtë agjendë dhe kishte drejt kur theshte ju s'keni parë gjë akoma dhe ne nuk e kuptonim, mendonim se ishte në një agjendë, kështu që të mbante 4 mandate, 5 mandate. Jo, ka qenë ju s'keni parë gjë akoma, domethënë do t'ja unzi jetën, do t'ju fus këtu qufot që t'ju marrin adeun tuaj që ja u kanë lënë të parë tuaj me mira vjeçar dhe me shekuj. Dalja e Dritanit, i cili është i ftuar i përreshëm edhe në podcastin ton, midis daljeve tjera që ka në televizion në mënyrë të rregullt, ishte një gjë pozitive, po jo me mira. Nuk dieshin se kush ishin ata që ishin aty në podiumi, çfarë nivel kishin, çfarë backgroundi, çfarë bagazhi, sa besnik janë. Dritani është një nacionalist që ka dhënë prova me jetën dhe me gjakun e tij për të mbrojtur adeun, duke rrezikuar për të mbrojtur trojet shqiptare në Kosovë dhe në Maqedoni, dhe është një njeri që ka garanci për qëndrimet e tij të drejta në media reale dhe pa ndikim nga politikat zyrtare. Pra është një person që s'mund të influencohet përveç se nga interesi kombëtar. Dhe dalja e tij ishte një diçka pozitive. Por unë e vëtheksim përsëri që grupi organizator nuk duhet ketë vetëm foltoren, duhet ketë dhe njerëz tjerë të spikatur. Ja u kam dhënë shumë emra unë, po ka dhe të tjerë, si Kastriot Qipi, Armir Shkurti, Elena Kocaqi, Marin Mema, Zaçe Islami, Sazan Guri, Hajro Limaj, edhe emra të tjerë që tash s'po mbien ndërmend. Duhet të thirren të jenë pjesë e grupit organizator, sepse kanë dhënë kontribute prej vitesh. Sigurisht që të mos keq kuptohemi, unë nuk dua të jem dhe nuk do të jem kur pjesë e këtyre grupeve organizatore dhe partive politike, që ta kuptojnë njerëzit që s'kam asnjë lloj interesi personal. Rama duhet i tres arsyes dhe jo të etiketoj njerëzit. Njerëz si Dritani janë përfaqësues që i kanë nxjerrë historia aty në krye dhe Rama po largohet i turpëruar dhe duhet të largohet sa më parë që turpi t'jetë sa më i vogël për të, sepse bolli turpëruar është deri më sot si tradhtar i kombit shqiptar.